Elbasani prej Korrikut po përballet me një numër të lartë krimesh, e kjo sipas kreut të PD Lulzim Basha ka vetëm një shkak. Situata e krimit në Elbasan është rënduar pikërisht për shkak të bashkëpunimit të krimit me pushtetin. Atë që kemi thënë tash 7 vite, besoj nuk ka njeri në Elbasan që nuk e ka kuptuar se ishte e vërtet. Ndaj dhe zgjidhja kryesore për situatën e krimit në Elbasan është shkëputja e lidhjeve të krimit me pushtetin. Dhe ky është një nga zotimet e mia të para, dhe kjo do të jetë pa diskutim një nga arritjet e mia të para për qytetin e Elbasanit dhe për gjithë Shqipërinë. Prej ditësh kryeopozitari Lulzim Basha ka ftuar kryeministrin Edi Rama të zbatoj planin me 5 pika të propozuar nga demokratët për rimëkëmbjen pas vështirësive që ka shkaktuar COVID-19. Të njëjtën kërkesë artikuloi edhe në Elbasan, duke e kthyer në kufit e lutjes. Ora, këtë plan me 5 pika ta marri. E lus edhe sot nga Elbasani, ti lë broçkullat e gërvërët dhe të marri planin që kemi përgatitur pasi kemi studiuar situatën. Jeni gatshëm t'ia jepni? Po e kemi bërë publike dhe ditë për ditë po i them merre këtë plan dhe zbatoje. Jo për shefin tim, as për inatin e Edi Ramës, por për të ndihmuar afro 1 milion shqiptar. Kryedemokrati vizitoi një seri biznesesh në Elbasan, që sipas tij po përballen me vështirësi të forta deri në limitet e mbijetesës për shkak të mungesës së mbështetjes nga shteti.